e general desses. General desses fundos. E é curioso porque você mandou. É do Washington Teacher, você não tem vídeo no TikTok. Pastaj nuk duhet t'i japim edhe shumë zjarr. Aja keni aja organet po marrin më punë, ato e din. Është bue madhe, ju jepini sa doni zjarr. Sa të doni jepini zjarr kësaj pune. Dhe më keq do bëhet situata. Jep një sa do një zjarë. Më keshë që e punë. Unë ka që deshta mi u thonë. Mos hynë Instagram.